Pas më shumë se 2 muajsh pushim, majoranca dhe opozita u rikthyen sërish në tryezën e reformës së zgjedhore, por megjithatë mbledhja e djeshme e këshillit politik nuk prodhoi asnjë rezultat konkret. E vetmja pikë ku palët bien parimisht dakord është që puna e këtij këshilli të mbyllet të brenda datës 31 maj. Këshilli politik për reformën zgjedhore e rini si punën atje ku e kishte lënë në datën 9 mars për shkak të pandemisë. Në një mbledhje të zhvilluar online, e vetmja pikë ku majoranca dhe opozita ranë dakord, ishte e përmbyllja e punës brenda 31 majit, por secila palë akuzon sërish tjetrën se po vonojnë realizimin e kësaj reforme. Kishte tendencë politike për të fshirë çfarë ishte bërë, megjithëse më thash, në fund fundit konkluzioni mbledhjes që ky. Do vazhdojmë me temat e mbetura, ekspertët do të na bëjnë një ekspozë të gjërave që janë diskutuar dhe ku ka dhe opinion të Odirit. Dhe do të vazhdojmë edhe me çështje tjetër, siç është propozimi, ja u kërkova Partisë Demokratike nëse ka për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të cilë formulimin e saj. Gjiknuri u shprese për propozimet e opozitës, të cilat nuk do të marrin dakordsinë nga Këshilli, do të pritet edhe mendimi ose be Odir. Ndërkaq që opozita ka dalë nga kjo mbledhje me 3 propozime konkrete. Uert Bylykbashi u shprese ajo që po e vonon punën e Këshillit është majoranca, pasi ende nuk është shprehur mbi propozimet që opozita ka bërë deri tani. Ne nuk i rikthehemi asnjë çështje, ne çështjet i kemi mbi tryezë. Është majoranca që deri më sot nuk ka dhënë asnjë përgjigje në lidhje me çështjet e shtruara përveç se refuzimeve të menjëhershme sapo kemi bërë propozime. Ndërsa opozita parlamentare vijon të këmbgul në ndryshimin e sistemit. Ram dakord që mbledhja e ardhshme do ndodhi shumë shpejt, do kemi një mbledhje ditën e mërkurë dhe do flitet pikërisht për çështjen e sistemit. Por edhe nëse palët e arrin konsensusin në Këshillin Politik brenda muajit maj, parlamenti nuk mund të shprehet me votë për ndryshimin e kodit zgjedhor deri në datën 23 qershor, pasi aktualisht vendi ndodhet nën masat e gjendjes së fatkeqësisë natyrore dhe neni 170.5 i kushtetutës i ndalon ndërhyrjet në ligje të rëndësishme kur vendi ndodhet në një situatë të tillë.